Dhe më thonë që edhe ekstra kjo xhamia që më ka rrë, që më ka pratit, më thonë. Ditë e premte që re xhamia, që xhamia më konë dhe më ka prit 3 orë, 3 orë e ma shumë më ka prit, edhe më ka rruar. Dhe më thonë që, që tu kum hongër buk, si sot që tash po kujtohet, të bo llaf, edhe më ka rruar, edhe jam nisë në kom, kada ka dole, prej këtu që, këtu jam dole, jam dole ka dole dhe jam nisë, Jam nisë në kom. E që atje në qysh, është veni që ka ndodhë. Do t'ja bëj videon edhe pak atje. E do më thonë që premten, që ke premten që shkoj, që tu ka ndodhë, që tu më ka pratit, që tu ishin kom dikon. Edhe më kam pratit, do më thonë 3 orë, 4 orë. Kjo është e vërtetë. Do t'jam kallëzoj edhe venin, do t'jam kallëzoj edhe venin, do më thonë ku jemi në WC, krejt qysh u kon puna krejt që do të shihni këtu. Çfarë ndodh? Midis Gjermanie. Kjo është e vërteta, kallëzoj si të tut.